Censi i popullsisë dhe banesave do të fillojë më 18 shtator dhe pas 12 vitesh do të sigurohen të dhëna mbi karakteristikat demografike, sociale, ekonomike në nivel të detajuar gjeografik në vend. Por cilat janë përfitimet për ekonominë nga ky proces? Në një intervistë për Skan TV, eksperti ekonomisë Selami Xhepa thekson se në përfundim do të ketë një diagnozë të problematikave, situatës reale social-ekonomike dhe shkaqeve të emigrimit, mbi të cilat mund të ndërmerren politikat e duhura. E para njërë tregon se çfarë po ndodh me popullsinë, sidomos në kontekstin e Shqipërisë, ku kemi patur ndryshime të forta demografike dhe sidomos emigrime, largime jashtë vendit të në numra të mëdhej, sigurisht që kjo tregon pra është një indikator i rëndësishëm për të parë se çfarë po ndodh në kontekstin demografik. Sa i takon pastaj impakti që ka ky informacion statistikor për politikat, kjo varet sigurisht nga kapacitetet e qeverisë për t'i shndërruar këto lloj informacionesh në politika konkrete. Normalisht, në qoftë se ne grumbullojmë dhëna, fjala vjen për varfërinë dhe kuptojmë që një pjesë e rëndësishme e popullatës ndodhet në kushte të vështira ekonomike dhe të varfërisë, atëherë kjo mund shërbejë si bazë për ndërtuar politika të reja sociale. Apo le të themi shpërndarja, fjala vjen, e shërbimeve publike. Në qoftë se ne shikojmë që disa fshatra apo disa komunitete po thahen dhe s'kan, le të themi, nuk ka premisa për rritje të lartë demografike në vitet që vijnë, ne mund të projektojmë, fjala vjen, që shkollat ose ristrukturojmë shkollat, ristrukturojmë sistemin spitalor, të shërbimeve publike. Por pavarësisht të dhënave që do të gjenerohen, eksperti Xhepa tregon skepticizëm në përkthimin e tyre në reforma të mirëfillta nga qeveria për të ndryshuar situatën. Problemi është që edhe kur kemi dhëna ne nuk ndërtojmë politika, ky është problemi themelor në gjykimin tim. Pra, dhe e dyta që kur kemi të dhëna, ne nuk i përdorim ato për të bërë politika aktive. Fjala vjen, në qoftë se ne grumbullojmë dhëna edhe njëherë për varfërinë, sepse ky është edhe mendoj problemi më thelbësor i një shoqërie, ne nuk është se ndërmarrim politika aktive për t'i nxjerrë njerëzit nga varfëria. Në qoftë se ne shikojmë që, fjala vjen, nxjerrim të dhëna që nga pikpamja demografike njerëzit largohen nga Shqipëria për motive ekonomike, nuk e di nëse dhe nuk jam i sigurt nëse qeveria do të jetë në gjendje të ndërtojë një platformë të re që në 10 vitet e ardhshme ky faktor të zhbohet, pra që njerëzit të rikthehen ose të mos largohen më, të zgjerojë oportunitetet ekonomike kështu me radhë. Kështu që problemi jon shpeshherë është edhe kur e kemi informacionin, ne nuk e përdorim dot atë për ndërtuar politikat e mira dhe që e shëndoshin shoqërinë. Ky do të jetë censi i 12 në historinë e Shqipërisë, i cili vjen 100 vjet pas censit të parë, zhvilluar në vitin 1923. Ndërkohë që të dhënat e fundit u mblodhën në procesin e realizuar në vitin 2011.